Horoskopi ditor, është unë 7 prill 2018. Dashi, planetët do e mbrojnë gjatë gjithë kohës jetën tuaj në çift. Që në orët e para të mëngjesit do të mendoni të surprizoni partnerin në mënyrë që ai të ketë gjithë vëmendjen tek ju. Beqarve do t'ju rrahë zemra fort për një person që për fatin e tyre të keq është në një lidhje. Financa duhet i mbani në gjendjen që janë. Po e të i kaluat me shpenzimet, do të keni vërtet vështirësi. Demi, pas një periudhe paksa delikate dhe të paqëndrueshme në jetën tuaj në çift, më në fund do të stabilizoni situatën. Do të jeni më të kuptueshëm dhe më tolerant. Beqarët do të jenë të vendosur ta bëjnë për vete personin që pëlqejnë dhe do të arrijnë qëllimit. Me financat duhet shumë kujdes, sepse në çdo moment situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit. Binjakët. Jeta juaj në çift do të kalojë në plan të parë gjatë kësaj dite. Do të bëni çfarë të mundni që të stabilizoni sa më parë situatën. Beqarët do të jenë me shumë fat dhe do ta gjejnë princin e tyre të kaltër. Gjithçka do të ndryshojë në jetën e tyre. Financat do të jenë të qëndrueshme në përgjithësi. Megjithatë, nuk duhet të abuzuar me shpenzimet, sepse situata edhe mund të tronditet sërisht. Gaforia. Dita e sotme do të jetë goxha e animuar dhe e mbushur me momente fantastike për ata që janë në një lidhje. Emocionet do të jenë të njëpasnjëshme, kështu që shfrytëzoni çdo moment. Nëse jeni ende beqar, duhet të përfitoni nga ftesat që do t'ju bëhen, sepse koha ikon shpejt. Yjet janë ata që do të ndikojnë në planin financiar. Do të jeni të qartë se sa shpenzime do të kryeni. Luani. Do t'i zgjidhni një pjesë të problemeve që keni pasur në çift kohët e fundit dhe do i shihni gjërat me një sy tjetër tashmë. Edhe beqarët do të jenë më të kuptueshëm me hapat që do të hedhin. Vërtet e vuajnë vetmin, por nuk duhen bërë sakrifica të rrezikshme vetëm për të pasur dikën në krah. Me financat duhet të bëni kujdes, sepse edhe mund të përballeni me surpriza të këqija. Virgjëresha, asgjë e rëndësishme nuk ka për të ndodhur sot në jetën tuaj në çift, përkundrazi. Për disa do të mbizotroj rutina. Nga ana tjetër, beqarët do të kenë një ditë shumë energjike dhe të mbushur me takime të njëpasnjëshme. Gjithçka mund të ndryshojë për ta, nëse vërtet ata e dëshirojnë. Për sa i përket financave do të ketë disa vështirësi, por me kujdes mund t'ja dilni. Peshorja. Në orët e para të mëngjesit, jeta juaj në çift do të ketë goxha tronditje, do t'ju duket si një ferr i vërtet, por me kalimin e orëve situata mund të stabilizohet, do të ndiheni disi më të qetë. Beqarët duhet të tregohen realist dhe të mos kërkojnë gjëra të pamundura. Në këtë mënyrë, nuk do t'a lëndojnë veten. Në planin financiar duhet të shpenzoni me shumë maturi, sepse situata do t'ju rrëshqas nga duart, dhe nuk do t'jetë as pak e favorshme. Akrepi. Yje do t'ju sjellin fat në jetën tuaj në çift. Do t'i zgjithni të gjitha mosmarrveshjet që keni pasur dikur dhe do të ndiheni më të qetë. Beqarët do të kërkojnë në çdo vend princin e tyre të kaltër, pa e ditur se ai është shumë më afër nga sa ata e mendojnë. Financat do të jenë goxha të stabilizuara. Përfitoni për të kryer ndonjë investim të rëndësishëm. Shigjetari. Kujdes, mos e prekni partnerin në pikat e tij të dobta, sepse ai nuk do të jetë në humorin e duhur dhe mund të keni debate të zjarta. Beqarët nuk do të arrijnë dot të gjejnë asot personin e ëndrave dhe her pas here do ta vuajnë vetmin. Në planin financiar duhet t'i merrni gjërat me seriozitet dhe të mos prisni përkeqësimin e situatës për të marrë masa. Britsjapi. Mos krijoni iluzione të kota sot në jetën tuaj në çift dhe qëndroni gjatë gjithë kohës me këmbë në tokë. Beqarët duhet të përfitojnë nga ftesat që do t'ju bëhen dhe jo të mbyllen në vetvete. Vetëm në këtë mënyrë, jeta e tyre mund të ndryshojë. Financa do të fillojnë që sot të kenë disa përmirësime. Shumë shpejt, gjendja do të bëhet edhe më e favorshme. Ujori.
Lidhja me partnerin do të jetë më e mirë se kohët e fundit. Megjithatë, sërish disa çështje do të mbeten ende të pazgjidhura. Beqarve do t'ju shfaqet papritur një person interesant në pamje dhe që vlen me të vërtet shumë në çdo anë. Mos e humbisni në asnjë lloj arsyeje. Financat do të kenë disa tronditje. Megjithatë, gjendja nuk do të jetë as pak e keqe. Peshqit. Asgjë veçantë nuk ka për të ndodhur sot në jetën tuaj në çift. Do të kaloni një ditë zakonshme, por fatmirësisht pa debate apo probleme. Beqarët do të kenë njohje të reja me disa persona që vërtet ja vlejnë për t'u patur në krah. Merrni kohën e duhur për para se të kaloni në një tjetër stad. Financa do të kenë përmirësime fal një shumë parash që do të merrni nga familjarët tuaj.